Ndërkohë që Kosova kremton 25 vjetorin e çlirimit, në Serbi vazhdojnë ende të flasin për të ashtuquajturën Serbi e Madhe, pjesët të cilve është edhe Kosova. Instituti Shqiptar për Gjeopolitik ka zbardhur deklaratën e plot të botës serbe. Qeveria e Serbisë dhe ajo e Republikës Srpska me 8 qëshor në kuvëndin gjithë serb kanë nënshkruar deklaratën për mbrojtjen e të drejtave kombëtare dhe politike dhe për të ardhmen e përbashkët të popullit serb. Mes deklaratës politike, zyrtarizohet bota serbe. Deklarata ka gjithsej 29 pika në të cilat, ndër të tjera, thuhet se populli serb përfaqëson një entitet të vetëm, se emri i kombit është një dhe se është e pamundur të ndryshohet. Në këtë deklaratë të parlamentit gjithë serb, këti instrumenti themelor të botës serbe potencohet me forcë se Kosova dhe Metohija është pjesë patjetërsueshme e Republikës së Serbisë dhe insiston që të përdoret emri plot i provincës jugore serbe, siç e konsiderojnë ata Kosovë dhe Metohijë.